Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Vjon përplasja mes antarëve të koalicionit bashkëqeverisës në Maqedoninë e Veriut. Ministri i Administratës Goran Minçev thotë se nuk ka zgjidhur nga vendimi për uljen e përqindjes së përfaqësimit të shqiptarëve në administratë nga 29.52% në 24.3%. Minçev thotë se vetëm po respektojnë ligjin dhe se çdo koment nga partneri i koalicionit vlen është i pabazë. Po zakonet za vërbotin e zjavnë të cikë, dhe që do stoj, dhe ka balansirot se odnesua, isključivo na qytelitë në gregjanit. Në ligjin për të punësuarit në sektorin publik, qartë që ndronë se balansuesi është posaçërisht për banorët, qytetarët që janë në teritorin e Republikës së Maqedonisë. Kjo është popullata rezidente. Unë si minister nuk e zgjidhur nga respektimi i ligjit në atë formë që tani është shkruar. Kështu që në këtë kontekst, ne si ministra duhet t'i respektojmë ligjet dhe çfarë dokumenti nga kolegët e vlen është i pabazë. Shpresoj që dhe qëllimi i tyre është të respektojnë ligjet. Komentarët kolegët e drejtë e bespredente. Se na deva, se na deva, dhe ka i mirë të intencija dhe se përqituva të ta. Ta mes të tjera është Minçev. Ky pretendim u kritikua nga zëvendës kryeministri Zed Mexhit, duke cilësuar atë në kundërshtim me ligjin dhe si provokim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës pritet të jenë shumë aktive në bisedimet për mënyrën e saktë të zbatimit të marrëveshjes ndërmjet Shkupit dhe Sofjes, sapo Bullgaria të ketë një qeveri më të qëndrueshme. Pretendimi vjen nga zëvendës ndihmës sekretari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çështjet europiane dhe euroazatike, James O'Brien. Në një seancë dëgjimore për të ardhmen e Europës në Komisionin për Punë të Jashtme të Senatit, O'Brien tha se Maqedonia e Veriut vuan për shkak të mosmarrëveshjeve me fqinjet e saj, që është një nga problemet e antarësimit në Bashkimin Evropian dhe ndikon vazhdimisht në ndryshimin e kushteve. Kryeministri Stria Mitskovski deri më sot është i vendosur se nuk do të negociojë me diktatë dhe ultimatume dhe se Bullgaria duhet të respektojë të drejtat e komunitetit Maqedonas për shkeljen e të cilave ka 14 akt gjykime nga Gjykata Ndërkombëtare për të Drejtat e Njeriut. Rajoni. Betohen para presidentit të Republikës së Shqipërisë ministrat e rinj të kabinetit Rama. Një ditë pas votimit në parlament, antarët e rinj të qeverisë bën betimin në ambientet e presidencës. Betohem në nderin tim se do të zbatojmë për pikëmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryejmë përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. Ervin Hoxha mori zyrtarisht detyrën e ministrit të brendshëm, ministri i mbrojtjes Piro Vengu dhe ministri i financave Petrit Malaj. Tauland Balla, ministri të shtetit për marrëdhëniet me parlamentin. Ndryshimet në Këshillin e Ministrave pasuan dhe me lëvizje në funksionet e larta drejtuese administratës. Pas emërimit të Piro Vengu të postin e ministrit të mbrojtjes, Kreshnik Baraktari do të jetë drejtori i ri autoritetit portual të Durrësit. Dallëndyshe Bici rikthehet në Inspektoratin Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit, e cila do të zërë vendin Ervin Hoxhës, ndërkohë me largimin e Dallëndyshe Bicit në krye të kadastrës vjet Lorena Goxhabelli. Ajo vjen nga Ministria e Mbrojtjes ku shërbente si këshilltare jashtë me ligjore për pronësi në kabinetin e ministrit që prej qeshorit 2022, ndërsa një ditë më parë Elisa Spiropali mori postin e kryetares së Parlamentit të Shqipërisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkon heqjen e sekretit shtetëror për vrasjet e ndodhura gjatë luftës në Kosovë nga brigata e motorizuar e 37-të ushtrisë jugoslave. Sipas këtij vendimi serbisë në vitin 2014 për të shpallur sekretet shtetërore, këto dokumente pengon zbardhjen e vrasjeve dhe zhdukjes së civilëve shqiptar. Trashëgimtarët e Miloševićit në Beograd, dikur bashkëpunëtor dhe sot politikan në krye të shtetit serb, refuzojnë të hapin arkivat për të zbuluar vendodhjet e varrezave masive, deklaron kryeministri Albin Kurti. Shefi ekzekutivit në Kosovë thotë se kanë dërguar disa kërkesa për hapjen e arkivave të kësaj brigade në bazë të marrëveshjes së Brukselit të arritur vitin e kaluar, por sipas asaj Serbia s'ka shfaqur asnjë shenjë pendese për mizoritë e kryera e për të cilat konsideron se përbëjnë shkelje të drejtave të njerëzit. Gjatë luftës së fundit të Kosovë në vitin 1998 1999 janë vrarë më shumë se 13.000 civil dhe mijëra të tjerë u zhdukën. Zgjedhja e Artita Sinani si kryetare Preshevës u përshëndet nga zëvendës kryeministri Besnik Beslimi. Përmes rrjeteve sociale, Beslimi garanton se bashkëpunimi do të jetë i pandashëm dhe shqiptarët tani do të kenë mundësinë të shohin ndryshime pozitive dhe të prekshme për Preshevën. Përmes përpjekjeve të përbashkëta do të mund të tejkalojmë sfidat dhe të ndërtojmë një të ardhmë më të mirë për të gjithë, apelon Besnik Beslimi. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.